Hello, and thank you for joining me. My name is Bruce, and I'm going to share some important information with you. Përshëndetje dhe faleminderit që keni ardhur. Emri im është Bruce edhe kam dëshirë me nda disa informacione të rëndësishme për ty. I would also like to warn you that this content is not suitable for children, so if they are around, then maybe pause this for a moment. Edhe desha më ju paralarmoj juve që ky lloj mesazhi nuk është për fëmijët e vegjël, kështu që të lutem largoj nga kjo video. So, Anna, thank you for joining me again. We have had a couple of these discussions previously, 3, I believe. Yes. Ana, faleminderit që erdhe përsëri, edhe deri tani kemi pasur 3 diskutime në lidhje me një temë të rëndësishme. So we're talking about abuse, and especially we're talking about sexual abuse, and then we're talking about how it affects children and happens in children's lives. Ne po flasim për abuzimin, në veçanti për abuzimin seksual, edhe se si ky lloj abuzimi ndikon shumë fëmijë, jetën e fëmijëve. And this might be a little bit surprising, but it happens all around the world in all different types of countries, and it happens to girls and boys. Mund të jetë pak si surprizë, por ta dish që ky lloj abuzimi ndodh kudo nëpër botë, edhe ju ndodh vajzave edhe djemve. So Anna, this is a relatively new area for you to be involved in as well. So were there some questions that came out of our previous discussions that you'd like to talk about now? Thot kjo Ana, kjo do të thënë ky lloj diskutimi është i ri edhe për ty. Kena diskutu në intervistat e mëparshme në lidhje me këtë temë, por po më pyet mu sa kam një pyetje në lidhje me këtë temë. Thank you, faleminderit. Yes, I do have a question for now. Kam një pyetje për ty. Edhe now I can ask you. I am duke të pyetur ty. What's one of the first steps that a sexual abuse victim needs to do in order to start the process of healing? Çfarë është një prej hapave që një viktim e abuzuar seksualisht duhet të marrin si hap për të filluar shërimin, procesin e shërimit në lidhje me këtë lloj abuzimi? That is a very good question, and you've used an appropriate term in referring to somebody who has been sexually abused as a victim. Thota, kjo është një pyetje shumë e përshtatshme, edhe ke përdor fjalën viktim e abuzimit seksual. Before a victim can begin recovering from the abuse, they actually need to realize they have been sexually abused. Përpara se një viktim e abuzimit seksual fillon mu rikuperu nga ky lloj abuzimi, më përpara kjo viktim duhet ta kuptojnë që është abuzuar seksualisht. And a good question that a good friend of mine asked me just this week was, how can somebody have been abused and not be aware of it? Një shok i imi, vetëm këtë javë më ka pyet, si mundet një person që do të thonë ta dallojnë që ka qenë i abuzuar seksualisht, ta kuptojnë. So I would like to share with you what I shared with them. Do kisha dëshirë të ndaja me ty, çfarë kam ndarë me të, me shokun tim. There are 3 things really that hide awareness or help awareness become awareness, I suppose. Thot, ai ka fjalën për ndërgjegjësimin. Ky person si fillim duhet të sensibilizohet, ndërgjegjësohet që është abuzuar. So let me list off the 3 key things that are critical to awareness becoming awareness. Thot, më lejo që të listoj, të rreshtoj 3 pika që një abuzuar ka nevojë mu ndërgjegjësu në lidhje me ndërgjegjësimin që është abuzuar. So there's normalization, realization, and suppressed
memories. Thotë është realizimi, do të thonë që realizon që kupton që është abuzu, normalizimi edhe did you say memory, third one? Repressed memories or suppressed memories. Okay, thotë duke memorizimi i asaj që ka ndodhur. So normalization, sadly, when sexual abuse happens, it happens to a child. Normalizimi, fatkeqësisht kur ndodh, do të thonë kur i ndodh një fëmijë. So you need to understand as a child, they might not fully understand what is happening. Ti duhet ta kuptosh sepse një fëmijë nuk e kupton çai ka ndodhur, do të thonë në këtë lloj anë, në këtë lloj fushë. So they may not realize it's abuse. It may sadly seem normal. Edhe ky fëmijë nga që është i vogël nuk realizon, nuk e kupton për momentin kur është fëmijë që është abuzim seksual. I duket normale. The other thing that hides abuse is that abuse is always done in secret. Edhe një gjë tjetër që fsheh abuzimin është se kur është abuzimi është bërë në fshehtësi. And so whether the victim is told to keep it a secret or not, the fact that it happens in secret, they keep it a secret. Nëse ky lloj abuzimi ka ndodhur në fshehtësi apo jo, apo viktima vendos me majt në fshehtësi, ky gjë ka ndodhur në fshehtësi. So if something seems normal, there's nothing to tell. Edhe nëse një gjë duket normale, nuk ka asnjë gjë që të tregosh. So then the next key factor in becoming aware of sexual abuse is the realization, the understanding. Edhe një pikë tjetër që ka lidhje me abuzimin seksual është kuptimi, domethënë, kur realizon, kur kupton që abuzimi ka ndodhur. That's a journey and it will look different according to the age of the victim. Edhe thotë ky është udhëtimi që do duket këtë ndryshe me moshën e victims. It will be different for a child, an adolescent, a young adult, or a senior adult. Thotë do duket ndryshe thotë për një fëmijë, për një adoleshent, për një të rritur, për një të vjetër. That last one might seem strange that I mentioned a senior adult. Edhe kjo e fundit që përmenda, ka fjalën për një të vjetër të moshuar, më mirë ta themi, edhe kjo mund të jetë shumë e çuditshme me përmend. I have spoken with many senior adults who only recently become aware of their childhood abuse decades earlier. Thotë kam biseduar ditëve të fundit me persona që janë shumë të moshuar, edhe vetëm kur kanë qenë të moshuar një moshë shumë të madhe, e kanë kuptuar që kanë qenë të abuzuar seksualisht. So Anna, that's a lot of content I've pushed your way. Do you think we should talk about any of that a little bit more? I think, thotë janë shumë gjëra që i kam nda, për disa gjëra nuk i kam nda, edhe a mendon që mund të flasim përsëri, domethënë për më shumë në lidhje me këtë temë. Yes, absolutely. If it's, I thash po, patjetër, të lutem. Edhe my question, another question that I have for you, Bruce, is you mentioned that if someone is in a, let's say, older age and they have realized they've been sexually abused, Bruce e përmendi që një person që ka qenë i vogël dhe është rritë dhe ka kuptu që është abuzu seksualisht, si munden ato që të fillojnë që të më thanë sorry, I'm going to say it in English first. How these people can start letting go. Si mundën këto njerëz që të fillojnë që ta lajnë këtë lloj ndjenje.
because there is lots of hurt there. There is lots of pain, and as you said before, these people they like to hide their feelings, to pretend that everything is okay. Këto njerëz e kisha fjalën që kanë ndoshta shumë frikë, edhe fshihen, edhe fshehin ndjenjat e tyne, edhe kanë frikë me fol me ndaj person, pretendojnë sikur çdo gjë është në rregull. I think for some of those older people, and it can be young people as well, Unë mendoj se për disa njerëz që janë më të moshuar, por edhe të rinjt, it may not always be a case of hiding some of that, but it's really about not being aware. thotë mund të jetë rasti sikur ato ndoshta mund fshihen nga kjo gjë, nga çajo ka ndodhur, por ndoshta edhe nuk e din, nuk e kanë ndërgjegjësimin. I can actually use my life as an example of that. Them drejtën mund ta përdori jetën time si shembull kësaj lloji gjëje. The reason I'm sharing this content Arsyeja që unë po i ndaj këtë gjëra is because I was a victim of childhood sexual abuse. është sepse unë jam një viktimë e abuzimit seksual. And what I'm sharing is what I've learnt on my journey and educated myself about. Edhe atë që po ndaj me ju është ajo që kam përjetuar në udhëtimin tim, edhe do të ndihmoj edhe ty. So that awareness can be hidden until a certain event happens. Ajo ndërgjegjësimi mund fshihet derisa të ndodhin një ngjarje. So for me, I wasn't specifically hiding my sexual abuse. Edhe për mua nuk është që në mënyrë specifike, po e fshehja abuzimin seksual. I didn't have the understanding that I was sexually abused as a child. Nuk e kisha atë kuptimin, ndërgjegjësimin që kam qenë abuzuar seksualisht. So for me personally, there was something on television that I saw that made me realize I was abused. Për mua, momentin që kam parë diçka në televizor, edhe e kam kuptuar që në të vërtetë kam qenë i abuzuar seksualisht. So that was like a switch being turned on, and I instantly became aware of what had happened and started to have those recollections of what had happened. Edhe në atë moment ku kam pa këtë në televizor, kam kuptuar që hey, kam kuptuar domethënë që jam abuzuar seksualisht kur kam qenë i vogël, edhe këto memorje, këto kujtime kanë ardhur kthy mendjen time. So my journey of recovery started at that moment, but it was a very lonely one and a very rough one. Thot udhëtimi i shërimit filloi në atë moment, por ka qenë i vështirë, edhe jam një i vetmuar, edhe ka qenë shumë udhëtim i vështirë. Mostly because there wasn't a lot of information available and I didn't know what to do. Në përgjithësi, për shkak që nuk kishte informacion të mjaftueshëm, edhe nuk e dija çfarë të bëja. And of course, this is not a fun topic, but it is my heart's desire to help as many people as I can. Edhe ky nuk është nuk është temë e kënaqshme me një gjuhë, por dua zemra ime ka një dëshirë të madhe që të ndihmoj sa më shumë njerëz që të jetë e mundur. So I might give a few more bits of information in regards to realizing that somebody was sexually abused. Do t'jap disa informacione për personat që mund ta kuptojnë që kanë qenë të abuzuar seksualisht. It's very easy and even tempting for somebody to try to convince themselves that they were not abused, even if they think they might have been. Thotë, është shumë e lehtë për shumë persona të mendojnë që nuk kam qenë i abuzuar seksualisht, ku në fakt ato kanë qenë të abuzuar seksualisht.
Because nobody wants to think that has happened to them. They would prefer to think that it had not happened. Edhe askush nuk ka dëshirë, dhe më thanë që tjerë ta dinë që ju ka ndodhur kjo gjë, por e vërteta është që ju ka ndodhur. So some people might think it only happened once, so it wasn't really abuse. Edhe disa persona mund të mendojnë vetëm ka ndodhur një herë edhe nuk është me të vërtetë abuzim. They might say to themselves, I was young, so it didn't really matter. Edhe mund t'i thojnë vetes tyre, unë isha I ri ose e re, edhe nuk ka ndonjë rëndësi. They might convince themselves it wasn't really that bad. Edhe ato mund të bindin veten e tyre duke thënë nuk ishte edhe aq keq. Or they could say, it happens to lots of people, it's not that important, it's not a big deal. Edhe mund të thonë, po I nodh shumë njerëzve, edhe nuk ka ndonjë gjë e madhe. All of those things naturally try to hide the fact that it happened. Gjitha këto gjëra mundohen të fshehin të vërtetën që ka ndodhur. They can add to preventing that level of realization actually taking place. Edhe këto gjëra duke menduar këtë mënyrë, duke e fshehur këtë gjë, mund të ndalojnë ata që kanë ndodhur, domethënë që ta kuptojnë që kjo gjë ka ndodhur. Then for other people, when they become aware of the abuse, they might start trying to recover. Edhe ato persona që me vërtet ndërgjegjësohen që kanë qenë të abuzuar seksualisht, ato mund të fillojnë të rikuperohen. But it's not an easy thing to go through and it is difficult work. Nuk është diçka e lehtë me kalu, edhe është punë shumë e vështirë. It's easier to give up than to keep on trying. Është më lehtë mu dorëzo se sa me vazhdu duke vazhdu. And I've had those periods of time in my life, thankfully only short periods. I kam pasur këto periudha në jetën time, edhe me falenderoj, do të thënë jam falendëruese me periudha të shkurta. So Anna, that must have spurred some more thoughts that you could perhaps ask on behalf of our viewers. Ana thotë, ndoshta këto mund të jenë edhe disa gjëra që thash që mund nxjerrin një pyetje tjetër për shikuesit tonë. Yes. Many, I'm sure. Yeah, there's so many. I don't know which one to say first. Janë shumë pyetje që kam, edhe nuk di se si me cilën me thanë më përpara. Okay, so we're talking about sexual abuse. Po flasim për abuzimin seksual. How did you? It's that like avoiding. What do you have to say about avoiding things, like obviously avoiding things that are connected to your memories when you went through sexual abuse. So obviously you realized later, and that was a good point of healing the process. Po I tham që janë disa gjëra që duhet me evitu kur I abuzuar seksualisht. Edhe po e pyes se çka ka evitu ku ka qenë, do të thënë kur është ka qenë dhe më I rritur. So my question is, what did you avoid to actually help you in the process of healing? Çfarë ti evitove që të ndihmoj ty në procesin e shërimit? Is the question more, what did I do to start the healing process? Yes, kind of. For example, not I don't know. You can just share. There's a lot of things Yeah. at the early stages of somebody becoming aware. Thot janë shumë gjëra, edhe një prej gjërave është që dikush,
dhe me thana është i nërgjeshëm për këtë gjë. I think understanding the reason why the memories would have been blocked is important. Thank you. That's what I was trying to know. So, thota, një prej gjanave të rëndësishme është që ato kujtimet të bllokohen, dhe me thënë të anashkalohen. It can be such a traumatic thing to happen that our mind will try to convince ourselves it did not happen. Është një gjë shumë traumatizuese, edhe mendja jonë ka me na tregu varësimisht që nuk ka ndodhur kjo gjë. But each person within themselves will truly know whether these bad things did happen. Edhe çdo person në veten e tyre do ta kuptojnë se do të mendojnë se këtë gjë nuk ka ndodhur. One of the other common things I've heard from other victims of abuse Një gjë të përgjithshme që kam dëgjuar prej viktimave të abuzimit seksual is that even though some bad things have happened, they don't see it as abuse. thonë që disa persona që kanë kalu këto gjëna mendojnë se nuk ka qenë abuzim seksual. But I think our mind tries to help us as best as it can. Por unë besoj që mendja jonë na ndihmon ne shumë. And so if you think there was abuse in your past, Kështu që nëse ti mendon që ke kaluar një abuzim të kaluarën, there must be good reason for that. mund të jetë një arsye për këtë gjë. It's not really something that you would make up or imagine. Edhe nuk ka diçka që ti e ke kriju apo e ke imagjinu. So I would encourage anybody who is thinking about that to go through a gentle journey of thinking those things through. Edhe du të inkurajoj çdo person që të fillojnë të mendojnë edhe të vazhdojnë këtë lloj udhëtimi, që të mendojnë në lidhje me këtë gjë që ndoshta i ka ndodhur. And that would be a topic I would love to share the next time we talk. And it's talking about telling others about your sexual abuse. Edhe ky na drejton në një temë tjetër që do të kisha dëshirë me fol, që ti në takimin tonë të ardhshëm, intervistën e ardhshme, që të më thënë të tregosh të tjerëve rreth këtij abuzimi seksual që të ka ndodhur. That's also referred to as disclosure, disclosing to somebody else. Edhe thotë kjo ka lidhje me të hapurën, dhe më thënë sinceritetin që të tregosh të tjerëve në lidhje me atë që të ka ndodhur, sa më të fshehur. I would like to leave this closing thought with the people that have joined us in this session. Do të isha me mbyll këtë intervistë me këtë fjalë, për ato që po shohin në këto momente. Please don't feel guilty or ashamed if you have not had awareness of your abuse prior to hearing a message like this. Lutem mos u ndjeni faj apo në turp që nuk i pas në lloj ndërgjegjësimi në lidhje me këtë lloj abuzimi që mund të kish kalu. It is completely normal to not realize that you have been abused, especially if it happened when you were a child. Edhe është krejt normale që nuk e ke kuptuar deri tani që kur je abuzuar seksualisht, veçanti ndoshta në fëmijërinë tënde kur ke qenë i vogël. In fact, the average age that people become aware that they were abused as a child is 30 to 40 years old. Thotë edhe them drejtën, mosha normale që një person e kupton që ka qenë i abuzuar seksualisht është rreth moshës 30 deri 40 vjeçe. So if you are younger than 30 and you are aware, you have done great work and you have a great future ahead of you. Edhe thotë nëse ti rreth 30 vjeç apo më i ri se 30 vjeç, ta dish që edhe ti domethënë ndërgjegjësu për këtë gjë, ta dish që ti ke një të ardhme shumë
të madhe përpara teje. And if you are older than that, you're normal. You're like every other survivor, and healing is possible. Edhe thotë edhe nëse ti je më shumë se 30 vjeç, ti domethënë ke mbijetu këtë lloj situatash, është edhe për ty një rrugtim i shërimit dhe një ardhmë e madhe. Finally, content like this is very emotional, especially if you have been a past victim yourself. Përfundimisht, ky lloj mesazhi është shumë emocionues, veçanti nëse ti ke qenë viktimë e këtij lloji abuzimi. So be kind to yourself, take care of yourself. Të lutem, kujdesu për veten edhe vazhdo kujdesu për veten. Je i mirë me veten tënde. If this upsets you, that is completely normal and you've done nothing wrong. Nëse ky mesazh të mërzit ty, është krejt normale edhe të nuk ke bërë asnjë gjë gabim. I wish you all the best, and until next time, goodbye. Të uroj ty gjithë të mirat edhe shihemi herën tjetër. Thank you, Bruce. Faleminderit. Before we close this interview, përpara se ta mbyllim këtë intervistë, are you able to share your email address for those that might want to contact you to ask question and help? Po e pyes Bruce nëse ai ka mundësi me nda adresën e tij të emailit me ju, që nëse keni dëshirë ju mund ta kontaktoni. Of course, I would welcome contact from anybody who would like support or want to ask further questions. Patjetër, unë të kisha dëshirë që çdo person që ka dëshirë me kontaktu, mund të kontaktojnë edhe mund të bëjnë çdo lloj pyetje lidhur me këtë temë. So my email address is brucegdownunder@gmail.com. Ai e tha adresën edhe do ta shikoni në telefon, kudo që të jetë ato në intervistë, edhe jeni të mirëpritëm të kontaktoni Bruce. Thank you. Faleminderit. See you all next Thank you. time. Bye. Mirupafshim.